Smile International mundsoi ardhjen e frizerit nga Londra, David Rae, ai së bashku me asistentën e tij u ligjëruan dhe praktikuan kolegëve të tyre nga Gjakova për trendet e reja si në nuancën e ngjyrave, por edhe në prerjen e flokëve. Because I've been so successful. Kam ardhur në Gjakov që kolegëve të mi këtu t'ju jap përvojën time, si dhe t'ju mësoj teknikat e reja të shkurtimit të flokëve, në të njëjtën kohë dhe trendet e reja të ngjyrosjes. What sort of man would I be? Davidi jo vetëm që dha përvojën e tij, ai thotë se në të njëjtën kohë ka marrë mësime nga frizerët tonë. Thotë se disa nga ato që ka parë do t'i praktikojnë në Londër. I think they are very good. Kam qenë shumë i befasuar me talentin që treguan kolegët e mi këtu në Gjakov. Jam manitur sidomos me frizurat të cilat këta i bëjnë për dasma dhe shpresoj se disa prej tyre do t'i praktikoj edhe në Londër. Kur shefi im Davidi më tha se do të shkojmë në Kosovë, ndjeva shumë e lumtur, sepse e dija që përveç se do të mësoj DK, do të marr edhe unë përvoja të reja. Mirë po fjalë miradi e thanë edhe frizerët gjakovar për përvojën e fituar në këtë seminar. Ishte një përvojë shumë e mirë, gjithashtu ishte një kënaqësi që morëm pjesë, do të na duhet për profesionin tonë. Natyrisht është një frizer i njohur, përvoja dhe eksperjenca ishte shumë e mirë. Një përvojë shumë e mirë, edhe i falenderojna shumë këtë veçanor këtu, edhe i kena mësuar dosane për shkak çka janë trend. Në fund të gjithë frizerët e pranishëm janë certifikuar nga David Rae, e në shen falënderimi Davidit i është dhënë një dhuratë simbolike më nënshkrimet e të gjithë pjesëmarrësve në trajnim.